Doganat e Kosovës kanë bërë përparim të rëndësishëm bashkë me përkrahjen nga Euleksi. Euleksi është duke ndihmuar doganat e Kosovës në arritjen e standardeve dhe praktikave më të mira të BE-s, duke përfshirë zhvillimin e qëndrueshëm dhe llogaridhënien. Institucion modern dhe transparent. Dogana Kosovës vazhdon të mbledh të hyrat të cilat kalojnë 70% të buxhetit vjetor të Republikës së Kosovës. Këtë vit ne kemi të kaluar shifrën prej 900 milion eurove. Suksesi në të kalimin e mbledhjes të hyra vjen nga reformat, masat antikorrupsion dhe fal bashkëpunimit me qytetarët e Republikës së Kosovës. I gjithë ky progres po ashtu është përkrahur nga Euleksi. Së bashku kemi bërë progres. Që nga nënshkrimi marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit, janë ndërtuar 6 pikat kalimtare dhe tani janë plotësisht funksionale. In the framework of the dialogue, significant progress has been achieved, including the opening of the northern co-located crossing points and the successful start of customs revenue collection. The combined efforts of Kosovo Customs and EULEX have played a major role in achieving these results, as part of the implementation of the agreed IBM technical protocol. Together, we have made progress.